shumë e madhe. Nuk e di, nuk e... Apokrit ku që zë? E bukur shumë. Shumë e bukur. Me plis, e shumë e bukur. Është një një, sa dhe qoftë që mundosh me përshkru me fjallë, do t'i hishë në hakë kësaj atmosferës, e s'do të mund t'a përshkruash. Ishte e bukur shumë. Ishte një emocion që unë njëtën time nuk e harroj. Mund të thejme që është njëra ndër paraqitjet më të mira më për zemër që do t'i mbash në mend? Po, mund të tha. Edhe pse keni shumë e shumë paraqitje të tjera, shumë e shumë kam bashkë. Shumë emocione që më ka falë rrugtimi me këngën. E kena da bashkë edhe të mirën edhe të keqen me këngë. Mirë po kjo është ndër disa kujtime të veçanta që kam, edhe kjo është prej kujtimeve më të bukura që unë kam përjetuar gjatë çfaqeve të mira.